Data 28 maj 2026, sonte më erdhi musafir prej Istrugut. Kadrija, ku me ta jemi njohë te Haxhi Skenderi, kur na ka thirrë për iftar një shtag aty, se ky është vendas me tonë, edhe po kallxon që Haxhi Skenderi u njeri i mirë, po Zoti ja shkroftë sevap, Haxhi Skenderi se te ai jena njoftën. Allahu ja pranoft haxhin me gjithë djalë atje ku unë Qabe. Edhe ky dashamirë ka ardhë, ditën e dytë Bajram, po bujna këtu në kullën tonë. Ka pas qef me ardhë te unë, edhe unë e kum prit qysh o ma mirë, e ka drejt Zoti sevap ta shkroft, edhe Haxhi Skenderi Zoti ja, sa, ja shkroft sevap që u bon sebep u njoft aty. E faleminderit që ka ardhë kaq larg. Unë do vëlla deshta me të përshëndet mas pari krejt shqiptarëve, ja uroj festën e Bajramit krejt muslimanëve prej Kosovë deri në Australi, i përshëndes tonë, ishallah na qoftë Zoti men e rahmet, ishallah Zoti gjaku na bashkon e bashkohum, se si të bashkuem Zoti me neve, qa di që ndom Zoti o kundra neve. Respekt, bereqet Zoti dhosht, gjithmonë paq, gjithmonë paq e Zoti shpërbleft. Amen, faleminderit. Edhe Haxhi Skënderit me djalë i bojmë selam, ja pranon Zoti Haxhi Llakut. Inshallah ja pranon Zoti Haxhi Llakut. Haxhive. Haxhin e përshëndes e krejt haxhit Qabës, që janë të Kosovës e të shqiptar, inshallah ja ka bo Zoti kabul. Amen, inshallah, amen. Inshallah kthehemi Inshallah na vjen Zoti edhe neve, inshallah kthehemi mirë, ta haxhi na gjon mirë, respekt, fala gjithëve, respekt. Hajr bash ka drejt.